Atëherë, për shëndetje popull kemi filluar, jemi në podcastin e radhës Lafet Lira këtu me Arlinda Baftion, gazetare, aktiviste, Robizoti. Uh, Robizoti. <laughs> <laughs> njeri i mirë në përgjithësi, njeri shumë aktiv. Përshëndetje Arlinda, si ta kemi? kemi si kemi? Faleminderit shumë që më keni thirrë. Është shumë kënaqësi të ta kemi këtu. Uh, ke qenë ndër të parat ndër të hershmet me të cilën mm -hmm. kemi biseduar bifedu, çështjen e podcastit. Sot është 43 vjetori i ftesës parë që më ke bën. <laughs> Por jam në fund materializua, <laughs> u b u b realitet. Ç'i bëhet? Ëh, uh, si ta kemi? Mirë, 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 ecim Më shumë punë, më shumë angazhime, Më shumë aktivitete, me rutinë e zakonshme. Më... Ecim mirë punë, i shtym. Edhe kur secin i shtym. Po. Nëse ishte ajo një shprehje, nëse s'mund, ë, nëse s'mund të fluturoj, do të vrapoj. Nëse s'mund të vrapoj, do të ec. Nëse s'mund të ec, do të zvarritem, për kur në, wow. kur nuk do të ndalem. Shumë bukur, shumë. Oh, no, kjo do të bëhet real. <laughs> real. <laughs> Alina, ë, uh, atëherë hmm. Mos t'i bëjmë shpjegimet për ty, pa për i bëndo shpjegimet ti për vetën njërë me qëfarë, oh, oh. si e kalon t'i një ditë të ndenë në përgjithsim? e ki për ditën e sotshme. Të sotshme një. Jo, të sotshme një se sot kom gjithë të pjojë. Nëse për shkruj vetën që ka kom bo sot vjerat, që me në gëzohë. Do je më ndrash dhe vjerë, me të gu që ka bo sot të vjerat. Të dërgu letra, shkesa. Dite zakonqme, dite zakonqme, mundu e mu zhu sa ma herot që mundem, edhe pse nuk arri gjithmonë. Um, kom qef me ushtru pak. Apo? para se me njës ditën, tjeshtë për me i dhonë vetës një push-up pak për me... Një bombë uh, energjike um, e grupsht, Me, me qenë pak ma vitale të në ditën, nësë me në qasu ashtu si njëri që është u flajtë. Um, e e që shumë, shkojmë punë në kam, këthe në më kam, që ka aktivitetet që kam brenda ditës krit i... i ndaj relacionet mundohem krejtë në në kam me me i kalu për çato jon pak ma e se të nat pyse njerëzit e kanë kështu shumë kanë qef njerëzit më don komente dhe përshkrime për vetën ashtu se cilin të të shumë shumë... Po që ta shumë saift shumë të e, apo, apo, apo të javim bukë të shpia ta shedim përse <laughs> um, aktivitetet e zakonshme në televizion, punët e përdeqme me programin, varse cilën ditë kemi gjirime, cilën montarë, cilën gjirime të jashtme, cilën uh, ditë kemi organizim të punës të përgjithshme, um, ndjekje vend të zakonisht përqef ma shumë sësa për punë. Si për shembu të atërin, të jenë një fanë se zjarë të atërit. Të atërin e më ka qëllua fër shpi, sot, zot. Sa ishte lërë 30 sekonda. 30 sekonda, po. 30 sekonda, <laughs> Sa të dalë prej shpi, së mbravo me një herë të atëri është. Konë matë madhe, po. Indjekje eventet kërësisht që ndodhen në qytetë, qoftë eventet kulturës, qoftë eventet tjera. Um, që unë i konsideroj që janë të rëndësishme um, e kom podcastin në Europe House të cilin e bëj zakonisht një, një, në muaj e kemi si epizod um, Kam qenë pjesë e programit Young Cities pri ku njife me, uh, me Mohametin, po aktualisht kam pauzu uzu prej pre ati angazhim, ka qenë një angazhim të e për impe njus, po edhe shumë i dashur se për diskutonim pak më herët se sa intenzive ka qenë krejt puna aty, yeah. po ka qenë një, një lojknatësia. Zakonisht pjesa tjetër e ditës është takime me me njerëzit që kam qef me i taku për dit, rritën, agonën, ty, gjakën. <laughs> <laughs> gjaka për ndryshë është rahimi, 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 Ramadan. rahimi, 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 gjaka në, më tashë e mora vërshë, gjaka ju në kërcovi, të një agjët. Gjajaj, të agjët. Gjajaj, <laughs> Interesant sa sa kërçuvar pas në rrethin tënd. Shumë, të... shumë. Edhe jo jo më lumtur për këtë fakt, se mendoj që tash mos bie sipër ulë sy, po mendoj që krik krik që i njof prej kërqove dhe ka një edukat jash zagonisht më breslanse, së rëzisht dhe të gjani edhe së rëzisht të rrit që i njof në shkup janë se cili një karakter interesant në vete, Shej, më për shumë të që kam dy djemë për balë që ledzojnë, mirën me letërsi, me okay, filozofi. Po kemi këtu libra pas, po nuk duken, o, nuk, nuk sa duken libra pas kam ka njërë. Për më dhe shknaci që me ty shkojmë shumë shpesh në teatrë, dhe më ndej përfshimë në diskutime stela, kritike, kritike për estetikën, <laughs> për mendimet, për... Edhe këtë nuk mundesh është me bo me, me zotri në vendin tonë, më ndej gonën gënë? që e du shumë, gonën... Tucën mm e parë dirigente që kemi këtu gona është univerzën vete. Edhe seriozisht është interesant më ndaj me me trit kërcull, përveç dialektet që është fantastike. Unë aty deshë të dha. Oh, <laughs> Kuriozitet më vetë <laughs> e kam. I kam su disa fjalë, kam apo pak të korrëndej me. Ne kemi një shok të përbashkët me Alindën për kërcullve, Lirka. Po, nisë Lirka po me translation. <laughs> po Lirka është prej Zajazit, nëse nuk gabojmë. Uh, edhe Zajazi po gjithsesi ka një të folë në karakteristikë e për kërqovën, edhe në këshu vëzaj po dhe fshatrat për gresh, greshnica, prej ku jam unë me prej ardhin, edhe gjithmonë gjithë mund interesanta e moment, edhe në kërë për piqe të arlinda, të, të foli pak si për, për ande, a kemë sun të, të një fjallë. E për streherë, më ndëj dorëzona, i tapë dhe <laughs> <laughs> a si, ishte si, ti njerë, e kështë pegu se kërqova, më duket, më afer ashtë me dialektin, me dibren, se sa me këta... Ashtu më ke A, kjo është një teori e imja, s'di sa ma anuji, po më kam thënë një e një teori që uh, përse për, për shemë të dalon se ta shofim në krasim me kërqovaqa, në krasim me dialektin e dibrës, të folmen e dibrës dhe të folmen e gostivarit ose të mm -hmm. Të tetovës, dalojnë. E din? Për shemë, për më shumë dalon me tetovës ose të gostivarit. Kanë për shemë me tetovë për dhe gjibon, e din, edhe, edhe në gostivarit ashtë në Edhe teori, teoria ime ishte që e ke parasysh strajën, Mhm. Mm -hmm. Strazh është mal, domethënë është një një mal i cili e pengon, themi, flasim para shumë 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 vjetësh, e ka penguar komunikimin e lehtë mes njerëzve që kanë jetuar themi në Kërçovë dhe atyre në Gostivar. Ja të sigurisht dialekti është diçka që krijohet për mes kontaktit të zonave të mm -hmm. ndryshme gjuhësore. Edhe kjo ishte teoria ime që uh, um, Kërqovar që ja dalon atë shumë për i këtyre për shkak të kësaj, të, pengesave geografike që i ka pasur. Dhe prapë me dibërën ka pas pengesa geografike, më janë besoj më më të më, po ka përcu më afun. Më interesant. Ka pasur un... dhe realisht në mes dibërës të të kërqovës, po tash për momentin është vetëm <coughs> për për një të tronda, më automobilistike, Së ndrysh shkurtem, duket se ndrysh është shumë e shkurtëm, duke që për 20 minuta jeti mm për e në dibërë. Në nuk është... Të mu një kërqovar më ka thonë në një teori shumë interesante që në kërqov do një takim edhe ndërthurje mes toskës edhe gegës qoftë uh... në aspektin e gjuhës për qoftë në aspektin shumë polifonia po. Këtan është me është, polifonia është muzikë faktikisht e jugut, por në anën tjetër dialekti ju është më shumë geg. Është Këtu ndodh një lloj një lloj ndërthurje e bukur edhe te veshët nga thonë se kanë një farë ndërthurje po, kjoj, po po më të tillë interesante. Do të kjo e bën pak më interesant kulturalisht. Mund të jetë se për shembull teknikisht është zona e strugës ajo edin ku uh -huh. është ai dialekt kalimtar i thonë edin, uh -huh. e, e ful me kalimtare që kalon nga uh -huh. toskërishja në gegërishtë mirë po dhe kërçova si afër strugës pra Besoj nuk e nuk kam mundur të shpëtoj këtyre ndikimeve të mm -hmm. të përzierjes themi të kulturës toske edhe asaj gjeje ka ka kuptim. Ka, domas, ka kuptim. Është një e polifonisë, bën shumë logjik kjo. I ke dëgjuar trio Zajazin? Si si jo. Si jo. Kam aty një CD me disa këngë burimore këshovare. Mm -hmm. Po do ta jap. Nuk e di a funksionon më, se është pak disa ide. Di. Disa i di, i kom... Cilin? I kom zhu, qa qe posht e 7 vajnat. <laughs> Se di qka tash. <laughs> di qka tash. Aso nuk e di, mua është man kontak në këtër. Oh, oh, oh. 7 bilbyllet. Kur jam më konë në 12 vjeqë. Pa, kur jam më konë në 12 vjeqë. <laughs> Dzullu fete a ishës. Sigur, <laughs> pa. Po disha. Din, pa, Mirë, mirë që nge. E... Un pres momentin kur do i performosh këto. O, oh, si jo. <laughs> Ta hap një ide tjetër, dhe lirkën, gjakën edhe benin. Ata, Ata, si tri, qajn. si tri zaja, si E mërten, e mërten. Uh, Alinda, tash, uh, para disa ditve nëse nuk gaboj, motivi emisionit të cilin t'je drejton në televizionin, ko, si bjën shqipt, radio televizionin, radio televizionin, ma që programe i dytë në gjënë shqipe, servizit publik uh, i i sa vjetë? Gjasht? Gjasht i ka bo ba. në tëtor, faktikisht në tëtorin e kalum i ka bo gjasht, Ako? po Ako? vendosa më në fund me, <gjë> me dokumentu një fotosesion edhe me shënu, si tjeshtë ta kemë në një kujtim, një, një memorizim që imbush i mbush i i mbush i emisioni um, një gjatësi, se përshomu kërë shkryu, më fillim si koncept, Njerëzit në televizion më kanë thënë na na e bën një listë me 10 persona për këtë koncept të emisionit, se nuk besojmë që ka njerëz për mm. për kët ide. Edhe atë rjo pa të dërgu 20. Ëm, edhe kur kur e kthej tash në memoria u bënën më shumë se 6 vite që ekzistonsi uh, si program edhe si koncept që normalisht në periudat në ryshme jam mundu me fresku konceptin, me i dhanë kënë vështrimet në dushme, për pra pesenë sa kam bete njëta, që me foljë për vlerat, me foljë për storje suksesin, me foljë për iniciativat bukra në komunitet, për njerës që ja ka ndalë në bëgjitha, dhe me qenë si një loj hapsire televizive, kur njerëzit munden për një orë në javë, me të gjudi që ka të bukur, për s'ka i kryt lajmeve negative që i konsumojmë mm. për fëjse mm. gjatë javës. Si, si filloj kjo aventura jote me, me këte emision? Unë para motivet në televizionin shtetrore kam pas emisionin Next G ose Next Generation. Aty targeti kanë qenë kryesi shkollat e mesme dhe studentat dhe kryesi shkimi diskutu uh, në temat cilat i kanë tangu dritë. Po mandej, duke pa që kanë dodhë një loj si me thonë, uh, përmbysi e sistemit vlerave në shoshrite e eve dhe modeli njëri u të sukses ka degradu edhe okay. Mm -hmm. shembuli që të rritë e kanë um, nuk është shembuli i duhur um, në kontekst të fatë gjatë së ndoshta kjo loj dinamike që është kryu duket e shkëlqyshme në periudën kërjetojnë po unë nuk besoj që ato janë vlera fatë gjatë janë, janë ndoshta si më thonë, një, një make i, i suksesit që për një kohë shumë të shkurt, në do shta do tjetë relevant, por nuk është të bazuar në blera a fatë gjatë. Për shumë, um, neve akoma në shushrin tonë marim shëmbull ton, uh, të keqen, neve akoma në shushrin tonë e quajmë të zotë ato që është për mes rrugës jo dur, kam bri të suksesi. Um, fatë këtësisht të rritë shohin motivim edhe e duar rokasin sot atë që është mafiozë ose është gangsta e kam, e kam, bri... kam bri të rrit përfitimet materiale në mm -hmm. rrugën një dur edhe këtë e shia si diçka shumë të damshme në afat gjatë ishte vërtet të dimshme që të rrit të ken modelet të tila si ambicje për të rrit mm. ose shumë para një kohet shkurt që të mund ka qenë diskutimi që në tu të neve, asë gjësë në brinti pa u futë në politikë, pa u bëkshtu, ose pa u bëj tilë, ose pa u bëj atilë, Edhe ideja ishte që hajde le ti të regojmë histori të njerëzve që vërtet në këmbët e veta, duke u bazu vetëm vlerat e veta, ja kam dalë që kjenë sot dikushë dhe të kjenë kryu konceptet e veta, të kjenë kryu um, gjërat e veta, të kjenë kryu diçka që është vlera fatë gjate. Edhe vërtet e kam dashur edhe du hala shumë si si koncept edhe si si punë që bëj vërtet e bëj me shumë dashuri motivin. Ëm um, edhe mendoj që ja ka vlet ai impenim mm. që që e kam bër për këtë kohë. Shumë shpesh kam pas komente për njëz u ku jetu i gjetë që ta njëz Këtu kanë që Për i gazetarë dhe me shumë gjasa e ke pas Jo, për edhe për shumë njëz Se për shumë do të që prezentoja tri shqiptarë që ishin ekspertë të inteligjencës artificiale në mm, kompaninë mm, mm. Audis në Zvicër. Edhe kjo ishte pak si wow mm. për njerëzit këtu. Me dhe kemi gjithandej andej të mirë dhe njerës e jam afru qi... shumë, faj. Jo, ti afru ja është pak më shumë. Okay. <laughs> kemi gjithandej andej të mirë, ose kënaqësia më e madhe ishte kur kisha mundësin të prezentoj iniciativat bukra, mm. që kanë zgjith <clears throat> probleme konkrete në shësri, për shumë, ja, para, para dy ave kishim iniciativën e prindve të gostivarit të cilët mungesë të një qendrë për autizëm, nuk kanë pas se ku ti trajtojnë mirëfilli fëmijët e tyre dhe kanë ndërmarrë iniciativë që të krijojnë qendër për autizëm, qendër rajonale për autizëm, po me të gjitha standardet uh, e duhura. Edhe pa të mfillu para dy vitesh të mbledhin fonde, edhe të sensibilizojnë masën për për këtë gjë, Edhe është kënaqësi që shkoj tash pas dy vitesh dhe realizoj historinë se si ajo është realizuar, është, është bërë dhe funksionon dhe çdo print i merr shërbimet aty falas. Kjo është punë jashtëzakonisht fisnike, po kjo është edhe motivim besoj për çdo qytetar që e ndjek emisionin dhe thot ja, ka njerëz të mirë, ka mund të bëjmë gjëra të mira në këtë shoqëri, nuk ka pësi që të dorzojemi komplet për saj që se dhe gjojemi shumë shpesh njëzit ton nuk bojt mirë këtu mm, nuk bojt mirë këtu edhe kjo nuk bojt mirë këtu nuk bojt mirë këtu i ka për tri tikin ka që të shumë prej, prej vendit, po besoj që kjo i kja trive ka ardhë dhe, dhe si pasoj kësaj krizës identitetit vlera, vëzë ti siri nuk donë në shta të nuk donë të, të përshtatesh me një sistem që për ty edhe për vlerat e tua nuk është funksional e thu, po i për dignitet po iki për të qenë vetë vetëja një sistem tjetër ku nuk duhet të të për të qenë i vlef shumë ose për të qenë i sukses shumë. Edhe jo mundu me bëa rolin ten në këtë loj kaosi edhe shpresoj që ta kem bë me dinjitet. Lidhet edhe edhe besoj emri i emisionit lidhet me këtë motiv. Po, pra të shujt motiv. Edhe si si para mendoj tash kur ishe tu bisedu si si din si bash një detektiv. Edhe i ka hije. Në më thon mund të jetë një detektiv më të vërtet kuptim të një hulumtuesi se në këtë vend të paktën perceptimi im ka qenë se nuk ka njerëz që realisht vlen ose ka vlerë tash jam shumë i sinqert nuk ka njerëz aq të vlefshëm sa duhet të dëgjosh duhet të, të ndjekësh po edhe <coughs> rritesh me me modele që realisht janë shumë të dëmshme sidomos nëse je mashkull nëse je femër ke mungesë modelesh nëse je mashkull ke modele që ku ta di të fusin një garë se bile këtu mund dalim dhe të fenomenet që e kemi full para do të diqë me Big Brother dhe ku e dhe unë qka <laughs> çka është tu bë trend ke shëshiri, mm -hmm. po shumë ashtu të të paramendoj sikur ke dalë në një mision me një, si të thonë, me një fener edhe tash i kërkon njerëz që ja vlen këtu te ne. Si o, dio gjëza, po ne shumë sa ne. Çfarë ka qenë ideja? ideja Veç <coughs> pajtohem plotësisht me ty. Po rënë gjithë të më që edhe vajzat sot kanë modele i është zakonisht të dëmshme të vajzave të sukseshme. Sëpësë sot <coughs> nëse shofim, uh Kush është sot vajzë e sukseshme? Ti që ka followers? Kush mm. ka sot followers? <laughs> um, I kemi bë vajzat me më që për me më bridit që nuk dush me i fry ambicjet, po dush me i fry pjesë të trupit. Mm. Edhe kjo është një, një zhvendosit o e sistemi të, të vlerave në qësëri. Kjo është jashtë zagonisht të dëmshme për, për vajzat e reja, për, për vajzat që dorzohen për i krimit të kapaciteteve brendësore të vetë të rritë sa saj që shpirtërore, intelektuale, edhe thjesht më ndojnë që duke u bërë si ajo, zë si ajo, zë si ajo si tjetra, mjafton afton për qenë e dukshme në këtë qështëri dhe mjafton afton për qenë e, e në këtë qështëri. Këshu që të dyja gjinit besoj që sot kanë një luft me sistemin e vlerave. Hmm. Më thonë një shok, uh, diçka që do të të ngloj po Tha, femër është produkti ma i shqitë që i kuhit një një. Mm. Dhe mu duk pak e ronë për të të E, e ronë? Shumë e ronë, Shumë e ron për të të tret. Ama kur e mendonë... Ama ka kuptim, shive se kur të shofisha dhe në media e përgjithshme, mas media, është një... Dhe me thënë, fillimisht e para... Uh, çfar bëhet shumë herë me figurën e femrës, është që e para mm -hmm. objektivizohet, edhe pastaj si objekt, edhin, është uh, themi një bëhet produkt i shitur në një farforme, marketing, marketing. Shumë mire, thame, dhe në marketing. Shumë mirë e thamë mendoj. Dhe fjalët të... ndiqlojnë banale edhe din nxisin. Është të thënë në mënyrë të ashpër Po, po, fiksa ashpër. Po, nëse shohim tash kush është cili ka qenë pasqyrimi i rolit të femrës në të gruas në në media. Një bukuroshe që hmm. Valzon, Barbie. Ose që përdoret zakonisht si rekuizit. ë uh, Stoli. Ose edhe edhe diskutimet kur kur bëhen zakonisht janë burra ata që mm. që diskutojnë në premisione në për televizion, shumë pak i kemi parë jo vetëm në media, në edhe çdo lloj profesioni tjetër femrat shumë pak i kemi parë se kanë qenë shumë ap, shumë pak ju është dhënë hapësirë shumë pak kanë qenë prezente, çoftë edhe në art, në nëse marrim edhe në histori të artit, sa njohim neve gra Me vërtin. Sukseshme në historinë arë, jo që s'kan kriju, kanë kriju gratë me nofka burri, ose burat e, e tyre i kanë marrë gjitha kreditet e punës tyre kreative. Mm <laughs> uh, ja, ne ta shumë vonë kemi kuptu për shkrimtarët e para shqiptare dhe shumë vonëve nuk i kemi ditë ato kanë qenë kanë qenë eksistente shumë shumë uh, ma herët uh, ma si mund të pretendojmë neve që s'pas ka pas grana artë po një nullat kush i ka kriju Nëna ti kanë kriju në nullat. Si si është pak kontradiktore, ti është duhet të hulumtojmë, do të thotë pak më shumë atë që ti xejm ato zërat femërore dhe natë dhe gjithku tjetër. Ëm, um, edhe ti hipet, ti hipet pak më shumë apo si hipet pak më shumë ëm um, event grave, çoft në media, çoft në profesione ndryshme sepse ka vërtet shumë nevojë për perspektivën e e gruas në këtë profesione. Ë, uh, ja, hajde ta marrim shembull teatrin. Sa aty aty rrihen më shumë. Për shembull, kuvet uh, fundit ka nis shumë shumë të diskutohet tema e gruas në teatr. Të, të ket shfaqje që kanë të bëjnë me me gruan si si ë uh, dhe si uh, si qenje. Po këto kryesisht i bëjnë regjisorët gra edhe dramaturgët gra i marrin këto këto lloj iniciativa. Dhe ti e që realisht është dashur të krijohen regjisore gra edhe dramaturgë gra që të shkruajnë për problemet e grave, të shkruajnë për perspektivën e gruas. ndoshta edhe një burr mund ta bëj, por nuk është e njëjta, nuk është i njëjti prizëm edhe nuk është originaliteti. nuk është përjetimi i njëjtë. Për Pikrisht, por atë besoj që jo vesh në media, po gjithë kund tjetër gruaja nuk duhet më të jetë produkt për shitje, edhe thjesht mm. një rekuizit ose ajo bukuroshë që vallëzon edhe rrethi është për të dukë bukur në ekran, M mu shumë shpesh shumë do të vinë për shumë më safert në emision edhe kërë më baronë e intervjisa dhe në e po të podishe më po pytja. <laughs> kjo, <laughs> kjo është si kur me i thonë mjekut po të podishe me, me vënu i në kësion, para <laughs> me ndo. <laughs> <laughs> po, që është puna jame, <laughs> me bo pytja edhe me zhvillu diskutim, do me thonë, është një befasi, do me thonë, kur vajza ose gazetarja gru po di kam me përpytje pse, edhe shumë shpesh e komendu pse e thojnë këto a është kryu atë shumë e bindja që për me qenë një gru në media mi aftën thish me qenë e bukur Hmm. Edhe ka që duhet të me qenë roli saj Me qenë e bukur njërë, edhe njërë. me, edhe me Me ndaj, të kushtitër me, me ja shkryt pytjet edhe thjesht me ju jo, Me ju jo komuniku um, Në këto këto lloj komente që i marr pe njerëz që mandej mundohen me i tretën vetë edhe mm. me kuptu pse, pse ndodhin. Po mm. Ama është për shembull absurde, më ardhi kush në emisione e më thon po di shumë po pyetje. Është me të vërtet. Unë do doja tash në lidhje prapë me emisionin. Po. A ke ndonjë moment ose ndoshta të ftuar ose mm. diçka e tillë që me të vërtet të ka të ka lënë një mbresë të thellë? Të tim. M mbresa <coughs> më lajnë <kredi, Kredi>? po. <coughs> po, <okay. coughs> <do> një krejtë. po, po okej. Okay. Ama, një këshu. <coughs> në emision në veçanti. që o, uh, unë e kom përjetu shumë edhe që ma ka marrë shpirtin uh, ka qenë uh, emisioni që kom pas realizu me, me regjësorin Altim Basha në sajet uh, rihapjes të teatrit shqiptar uh, ishte ftu ai që bën shfaqjen e hapjes dhe bësh të fjalë për shfaqjen e te ki dervishit, të cilën ne shumë në dy e kemi diskutuar jashtëzakonisht. Aty është. Aty është mbi kokë ke për ndryshe te ata libra të aty. Edhe ëm um, kishte ardhur Altim Basha për të bërë shfaqjen e rehapjes teatrit. Ishin tre momente të rëndësishme por i hapë teatri me shfaqje të te ki dervishit, që ishte dramaturg i Joni, edhe e njohim se sa e dim se sa si i thellë është ai si dramaturg. Edhe momenti i tretë po vjen një regjisor që është gjithë regjisor si hmm. Altin Basha. Edhe i luta ata teatri tash ma sillni, ma sillni në emision ishte pak vështirë ta bindosh që të vi, Po ma se e bin dhe atasht që i bona vetës Se e mora E kam në princip që kur flasë për shfaqet Ose kur flasë për, për të atë Për, për, për shdo gjithë tjetë me u informon maksimum Po së mos kur flasë për shfaqet Nuk marë gudzim e folë për një shfaqet pa shku me e pa Nëse së shbën gati Ako ma shku e shofë në proces Pak të në dy prova që ta absorboj edhe Minimumi teksti ledzohet, pas ta i shkoj e të pak edhe prizmi në regjësorit se si e ka, si e ka veshë dhe që thot, shoqni ston uh, me konceptin e vet. E marr tekstin e te kider vishit. I bëj leximin e parë. <laughs> Hajde më rrëvesh. Tash un, un un jam idiot. Jesus disen. Ciao sti qe ehm e lexova për së dytë, okay, fillova ti afrohem, po prapë kisha shumë turbull tash. Më duhet më ulumtu kush është te kider vishi, rrethonat në cilat ka shkruajt, po mundet edhe pak u falem derit. Fisa të mbo hyzmet të janë të sa gjënë të të Edhe... Um, Thash, duhet pak me analizur e thanat kur ka shkru që me këtu se <coughs> që ka është <preka>. tekst të <coughs> bëtë fjarë për bregun e piklimit. E plus që ishte ndërthurje e, e ma shumë veprave të të, të Edhe dire sa kom lecu tem doktorature mbi <coughs> veprat të të gjithë unë nuk kom mujt me i ranë fije tekstit e, e gjitha një tem doktorature që ti zbërthen të më krejt elementet edhe që okay, ki këtu këtu tash e, e, kam qarë dhe zë i shkova i pashë edhe një kalim edhe mandej isha vërtet gati që ta uli altin bashën edhe të flasim po jam pregatit një dy avu a ka qenë kjo prej momenteve temi prej intervistave më stresuse që ke pas se gjdo, ju, gjdo gazetare nuk isha, ka pas në një stres më kisha se isha Kështu gati, ëh. Gati. Mësova, analizova, u limtoja, e, ki, e kisha më shumë të qartë kretat e konceptin regjisorial, e kisha shumë qartë gjithçka që teksti ndërthurte me me realitetin e sotshëm, edhe isha super excited për uh, për ta intervistuar Altin Bashën, e ka shkuar shumë mirë intervista. Një intervistë tjetër që e kam pas te për kënaqësi me realizuar që janë me akademikun ëh uh, Abdulmenaf Bexhete. Uh, edhe aty kom pas fitë, kom pas shko shumë shkurt për me, me u pregadit për intervistën, ama e kam shiu shumë, i, i shumë i du këto koka të thella edhe njerëzit që kanë atë shumë dimensione, kam shumë qefë e bisedume edhe intervistat nuk i konsideroj si intervista, po i, i, konsideroj si një loj bashkë bisedimi, si një loj njohje. Lafet lira. Ja. Yes. <laughs> E zdi, ka pas momente të bukra, plot, kam pas momente që më kam përlot në, në emision, mm. për mm. shumë ka qenë një, një djall i vogël, i verber, el me që i binte pianos, mm -hmm. i arë zakonisht bukër dhe i patra pianos në emision, dhe i kam pas disa fmit gostivarit dhe cilët um, shoqe e tyre ka pas andër që të bëhet aktore, dhe këta ka ndërmarë iniciativë që të bëjnë shfaqe, dhe që ajo ta përjetoj ndjesin e skenës se gjithë i kishin thënë që ti s'mund bësh aktore se edhe vajza ishte e verbërt. Mm. Dhe çka kanë bërë këta fëmijë, kanë realizuar gjithë shfaqjen dhe secili të ftuar që kanë në në teatr ja kanë mbyll syt. Te hyrja dhe kanë thënë tash ti do përjetosh se si është ti jesh i verbër. Edhe shumë i kanë i kanë mbajt për dorë nga një fëmijë e kanë mbajt për dorë çdo të ftuar në në sallë e kanë ulë edhe faktikisht i kanë eduku njerëzit e rritur se si duhet të komunikojnë se si duhet cilën me me uh, personat e verbe se si nuk duhet ta ta trajtojnë një fëmi të verbe zë të thonë që ti së mund të shkot së mund të shat edhe që ka këta fëmi kam po për shocën e tyre është e më rikudu shumë shpirtin këto janë momente e jarë të këndshme pasaj <clears throat> moment tjetër që më ka pëllot ka që një rasti i dy um, motër dhe vla kanë qenë, të dy, të verber, dhe kishin përfundu studimet me 10.00, përshka këse nana e tyre u ka ledzu gjitha librat, u ka inqizu me, me voice, dhe ata me dëgjim kanë mësu, edhe kishin përfundu studimet juridikut me 10.00. Juridikun gjithë e dimë se sa material ka hmm. dhe sa impenjim është, për qëfar nana është, jo, mendoj, nana janë krejt mira, krejt loçka, krejt gjithë shka bojmë për fëmite veta, ma. This is amazing. Mm Edhe beton. ka pas edhe storje të tilla të të vogla që ta ngrojnë shpirtin, ama kam pas gjithmonë edhe storje shumë të mëdha edhe histori shumë të mëdha. Edhe mund që së cilit ka në motiv, shum, për të them që pse secili të personazh që kanë motiv, personazh sukses shumë kom super sida të tyne për dështimet të tyne, për pengesat të tyne. Edhe realisht, kom kuptu edhe unë, po vësoj që edhe, edhe ata që i ka ndjekë që kërkush nuk e ka pas letë, as një rrugë e suksesit nuk është e shtruar, se cili ka kalu në për sfida, probleme, pengesa, dëshprime, po nuk janë dorëzu. Se këshu në, në teori t'inglojnë si muzikë, shumë e thjeshtë, mm -hmm. po kur e thonë njerëzit që vërtet kanë kalu në bëja to, atër vërtet është ma, ma besushme dhe duket ma e prekshme, ma reale. Kjo ka qenë qëllimi, që në këtë formë ti, ti motivojnë të rritë. Uh, besoj se diçka të ngjashme bën edhe me podcastin tënd, apo edhe dhe... po presenë vë që kanë pasur aty uh, ë uh, të pyes më intereson ë çfarë ose themi cila cili format pëlqen më shumë o të dyja ti duhet të dyja të kanë veçantinë vet podcast e ka këtë lezetin që shtrihesh rahat unë më pas taj podcastin e kam thjesht do zonë është vetëm zanor, zanor nuk është edhe me pamje edhe është një farë komoditit tjetër se njerëzit nga pak kanë e kanë sikletin e kamerave dhe sa herë në emision duhet një 10 minuta më akomodu njerëzit me me punu pak me psikologjin e, e tyre që të ndihen rahat, se nëse nuk janë rahat nuk nuk ecën, nuk shkon emisioni. A kur janë këto emisione storytelling, njeriu duhet ndihet vërtet shumë komot për të fol, për Aha. Uh -huh. për ta hap shpirtin, duhet të harron që janë kamerat përreth Ëm, um, të dyat i kanë veçanditë veta. Edhe podcasti besoj si që ka ardhur si rjedhoj e emisionit, e, zonja shumë e dashu, shumë e nderume që nuk jeton më fizikisht Vjosa Berisha, ishte eftua në emision të unë, ishte në atë ko ishte drejtoresh Europe House, dhe në basi përfundoj emisionit, apo vjen me bo podcast, është po ashtu njeri që nuk din me thonjo, edhe e filluam, po ideja ka qenë që të fokusohemi tek tek artistat fillimisht, që të flasim për artistat, sfidat e tyre, arritjet e tyre, si ja dalin në vendin tonë, flas për artistat me fillt. Um, kjo ka qenë ideja kryesore, por tash kemi filluar pak më shumë me me e konceptin, me kalu një tema edhe edhe të të, të konteksteve tjera, po të dyja ti du, edhe të dyja ti boj me impenjimin edhe dashnin e njëtë. Gjdo punë e boj me impenjimin e njëtë, më amit jetë dëmë. Gjellet <laughs> <laughs> <Bile> të e për. <laughs> uh, me që jemi të punë, që i bënd me, <laughs> me Ay, shumë impenjime, dhe me shumë interesë. Sitë mi. <laughs> uh, se, para një periud dhe ishim, pas të atërim duke të se ishim, uh -huh. pas të atërim shkumpim një kafe me Arlindën, Edhe Alina më më një anë të saj, të historisë së saj që unë nuk kam ditë asnjëherë dhe kur më fliste edin më lindte me gojë hall thosha wow, edin pse kam ditën këto sende më përpara për të. E kam fjalën për aktivizmin që e ke bërti ti përpara, besoj për përpara televizioneve për gjithë, po. ë më po tregojë për gjithë ato nismat të cilat i ke bërë dhe thash wow, okay, me të vërtetë Alina gjën ka edhe një person i cili i futet me shpirt -të... Tëhërën <laughs> Tëhërën <dut> për... <laughs> në zemër. Ta thirrim podcast. Ta thirrim duhet. Çfarë bindem duhet ndonjë se ka era ti era muhabete i kishe. <laughs> po mund të kishte aty diçka ose mund të ishte fakti që më qirasem duke se kafe një ditë. Nuk e di. Mund të ishte. <laughs> ti ke qiras më shpesh. Ë Ajde na flit pak për këto, na trego pak për këto. Si a ke nis ë uh, me aktivizëm? Me aktivizëm ti merresh. E bashkë rekomandu <clears throat> Aktivizmi jemi pa e ka qenë në klasë të katërt. Që e bënë klasë të katërt? në uh, klasë të katërt. Uh, jo, në pesë të më më saksisht. Um, ka qenë landa e dukimit qytetarë, edhe kishte një tip gare në në shkollë që grupet ndryshme të nxënësve të ndërmarrin duhet bëshin një lloj prezantimi. Diçka e tillë ka qenë formati. Ama duhet uh, të flisnim për një problematik ose një qështje konkrete. Dhe unë, me që kisha shumë qef librat, dhe zojisha shumë, edhe biblioteka e shkollës ishte solide, edhe mdo është me shku të biblioteka e qytetit që mandi u po pak e largët për mu si fmi për të shku. Um, dhe i thash kujdestarës klasës të bënd thash një iniciativ për të furnizu bibliotekën e shkollës me libra. Çka duhet më bëu për këto? Pash do do të përshkruaj unë do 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 të bëj një plan se çka ka, çka nuk ka, çka na duhet, pse na duhen librat. Pash edhe do shkojmë te kryetari i komunës. Atë autoritet një të jam në atë ko. A shë shkojnë të ashtë të komunës, do ulem i do flasim, do i tregojmë, këtë halë kemi, në ndihmo. Edhe mbaj men, kam qenë klasa 5 e kam pas shkryt këshu me dorë. Jo në kompjotere, kam pas shkryt këshu me dorë atë për shkrymin krejt edhe shkun të kretari komunës, unë e vogël me ndzuhi pankarige. Edhe ju ktheva edhe ledzova atë letën, a të në konë ka qesh. Kretari komunës dhe tha, do bëjmë tha diqka. Po tash kur e mendoj ka qenë moment aktivizmi ky, se ka qenë një lloj iniciative që ti ke ndërmarr për një problem të caktuar. Edhe nuk ka pas shkuar shumë gjatë vërtet me anë një fondacion tika, nëse nuk gaboj, na soli libra bibliotekë të, të shkollës. Kështu që ja ka vlet angazhimi për atë dhe mendoj që për atë ka qenë një lloj starti. ë uh, motivimi që shifë nëse vërtet e merr iniciativën edhe kërkon bëhet. bëhet. Edhe u bë pastaj na na umbush vërtet në mbush biblioteka e shkollës me me libra të ri dhe s'kishin problem, ose ishte ajo edhe ajo çështja se kishte shumë pak kopje një libër dhe mm -hmm. kur përcaktuosh ajo lektyrë, mandej duhesh më prit me përfunduar një anë për me marë libr. Dhe, saj, më marr tjetri libër. Dhe mbas asaj më kishim libra me bollok, veç sa me lexu. Kështu që, që kjo e kujtoj që ka qenë e para. Mandej kam vazhdu shumë me, me aktivitete ndryshme, kam qenë pjesë e teatrit fëmijëve pjesë trupës, kam qenë pjesë korit, pjesë festivalit të Ylberit. Çka çka do, gjithkund kam qenë. O këto po do, i futun gjithka. Mandej në pjesë grupit letrar, po e po. Mandej shkruaj poezi. A do vazhdon të shkruash poezi? Po, rrah. Mandej në shkollë të mesme në vitin e parë dhe më lum Unionin e nxënësve të shkollës tonë. Edhe shku me prezentu si model në gjitha shkollat e qytetit, që se si cila shkollë të kryon unionin e në zënzve, që në fund ta bëjmë lidhjen e në shqiptarë. Edhe tjetë ajo një struktur organizative që do mirë është me të shështjet e uh, gjithë në zënëzve shqiptarë. Dhe flasëm gjatë gja cilit viti për afësish? Viti, viti par shkollë të mes. Po, ma, këshu, me vite... data. A, që në ke zonë në goshtë 2008-ën kam një shkollë të mesme Po, edhe në kuriositet tjetër është që unë shkollën e kom 5 vjeqë Kështu që kam Edhe unë kam nisë pesë vjeç shkolla. Kam qenë shumë e vogël. 13 vjet, a 12 i kom pas në vitin e parë të shkollës mesme. Um, e kët kritik kjo iniciativë nuk ka qenë e jam Mos marr kredite tash. Ka qenë iniciativë e prej 2-3 personave të tjerë, ata e nisën, pastaj ne tjerët u u bashkuam. Po ka funksionuar jashtëzakonisht mirë. Pastaj lidhja nxënësve shqiptar ka bë punë të jashtëzakonshme kemi bo aktivitete pa fund, iniciativa pa fund, atë që po të regoja për, për 28 në të në të në të e, e Shqipëris shtet, e kemi pas festu në njërë, jashtë zakonisht bukur, pa të mbo marshin e parë të Shqiponjës, dhe ka qenë përgjithësi shumë e madhe. Aty realisht kam qenë vetë me, me 2-3 uh, iniciatorët, me 2-3 pjesë, vajzë atjera që ishim pjesë stafit, Po unë kam pas në nëshkru në, në polici që e marë përsi për marshën. Ka qenë hera parë që ka, ka ndodhë marshën Shqipunës, ma ndaj vazhdoj edhe për 4-5 vite, po organizonin vazhësisht se kush ishte në maturant e, në atë ko në, në shkollë. Ka qenë diçka jarë zakonisht e bukur, ti ke pa po foto, kanë qenë mund të them që mbitë të të mi në zonës në rrugë që ka marrë shumë. ti në gjimnaz në këtë kohë. <laughs> ti në po, shkollë për polici që merr të Po, <laughs> po, po, babë, babë, më thonë, "Ai është normal, diçka mendon." Po, nuk nuk i mendojshim shumë konsekuencat na na vloj kë dashnia, na mendojshim që jemi të bëu diçka <clears throat> shumë të madhe. Edhe kur kur e mendoj tash vërtet ka qenë ka qenë e madhe, sepse ti ke kriju një farë hapsire ku në zënësit kanë arë dhe kanë bëtë gjëra lefshme, gjëra të shmushme, kanë ikë prej ndoshta momenteve kur kanë mujtë me deviju ose me u përfshinë që që një të keqe, një atë kemi qenë aktiv, ne edhe shumë e djele kemi shkumë shkollë, me mbajtë prova, me mbajtë, këtë unë trajnimet që, që mbajshim, së mos flasë që kemi ndajtë, për te orëve të mësimit për me për me i zhvillu aktivitetet, sun kemi qenë për ato në zgjatve që kanë ikë prej ore për me pa shkojnë aktivitet, vetë sa me ikë prej uh, prej orës. Ne sa simit. probleme i... kishim këtë në gjimnaz. Ne, oh. ne kishim shumë problem këtë në gjimnaz kur bëshim aktivitete me klubin letrar, uh, kishim profesorë se ende që na çortoshin uh, pse edhe në hubni orë se Ne po shkonim përgatitëshim për Toj, për drama. Ama ne mundohesh me menaxhuçë, mos me mos jemi shembulli i nxënësit që ik prej mësimit, se tash kryesi të unionit ishin kryetar të klasave. Kryetari i klasës zakonisht është nxënësi i dallum i, i klasës, do Dë nuk dëshëm e dhan atë uh, imazhin që do mund të jesh edhe i dopt në në mësim. A kemi bo, zdi, qëka s'kemi bo? Kemi zhvillu klubet debatit, ju mba, ju kemi mbajt trajnime në zanzve, që ishin vite ma, më të ju mbajshim trajnim për um, aftësi debatuse dhe zhvillojshim gara debati nivel shkolle. Kemi bo vërtet shumë punë, shumë punë edhe hitës si jemi lovë, nuk e kemi ndjeja si unë bjekohë, nuk e kemi ndjeja si... Um, ku e di, si kur s'povojmë diqka që është, nuk është cool enough. Mm -hmm. Ne e bëjshim në shkollë, ne përca këtë ishim qka është trendsetters, cool, qka është trend. Pa ta bësh faqe në të atër, në vitë <laughs> Cilën është faqe? beso në këthesa, akum pas shkryt vet. Po. Bravo. Ës artiste? Un un fix para as pak të thash ama ti skat pranosh një poezi shumë e këtu bukurisë. Oh, po. Po nuk besoj se do të lexosh nëse të pyes. Jo, më zon gusto. Më zon E ta jo shfaqje, se ti je psikolog, ti intereson. Na shfaqje, ka ka jeni ideja që të shkruhet një tekst edhe um, në zonësit e shkollave të mesme të, të jenë aktor, të realizohet me në zonës shkollave të mesme. Dhe unë njësa prej asaj që shusha të realiteti edhe shfa që aflet faktikisht për ato dhe sa nevoj dhe vjeni kohë që do kemi shumë nevoj për psikolog. Mm. Edhe ajo po ka ardhë, faktikisht mm. se cili i ri është në një loj krizë e identiteti edhe edhim dimë që probleme për mental health mm. ka ka, sot, për sotë pikrisht për shkak kësaj mosgjetjes vetvetes që e kam drit mm -hmm. kët sistemin që është për çështën komplet. Ba. Edhe kemi pasur dy herat atë shfaqje në publik, është dhënë te teatri i fëmijëve së të i madhës kishim fare. Në pagu. Ëm, <laughs> <laughs> um, po vërtet që na bó Gjana jarë zakonisht bukur, Edhe nuk i bipi shmanë që kam qenë jarë zakonisht aktive në atë kohë, dhe pse, si që s'ma unë ka njerë që të thonë, oh, shumë bejet ullo, shumë shumë jetu mundu. Po e ka vlej gjithçka. Unë besoj se çajo ko është koha kur ti mundesh me investum vetvete. Me kriu aftësi sa më shumë, me ndjek sa më shumë trajnime, çka do lloj trajnime që ka pas unë kom ndjek. Gara për debat, gara për debat, gara për uh, prezantime shkencore, hajde. S'kemë pritu, shtu në djel, ne në për trajnime, në për konferenca, në për gjana. Unë mendoj që ne ka vlej. Edhe me Ilirin kemi qenë edhe ti do të thon bjen te kategori fëmijësh që dëshmojnë diçka më shumë se ç'na ofrohet në shkollë. Sa... Shpesh e kur i kthejmë periudhës gjimnazit ose fillores më duke të kretë si kur me karikatura kam pas punë më ndërë. Në mes e ti rrethit të arsimtarëve, arsimtarëve ka pas atë shumë njërës të mirë, po shumë i ca më në duke kanë hy me ne në ku e di ti e djallëri 2-13 vjetë si konkurent, po pëtanë si ngar. Ose ne kisht të arsimtare mm -hmm. që ku e ditë përzieshin se si vishër, se si bon. Dhe realisht pa, pa asë një farë kufiri se që farë do në thotë. edhe shumë i lirim të regu një ditë një foto me në zanësit e vetë edhe qatë shmi në spiroj. Para menogre, simtare, <laughs> <anke>. <laughs> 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 me nove të shfarë simtari Shumë për dojshë në zonë. Ku mund është mësë me dashtë, kuptonë, zë ti jenë një moshtë ku ti, ti është to relate, mm -hmm. të të kuptoj dhe se ma shumë të mungon përkrahja krahja atër. Ne, për krahja. Ne, vesë në mungon përkrahja krahja të gjdo herë, ama natë është ma, ma e turbul si të arsi për ju, prej në është kemi pas edhe probleme në shpi edhe ti të jetë që pa për Edhe me ndoj se në këta në këta aktivitet e shtes i kemi gjithë vetën ma shumë, i kemi gjithë një lojra atje. Sigur, të edhe gjithë vetën edhe të tjeri, se mm -hmm. gjithë edhe njërë që nuk fryeshin matë, mm -hmm. ma po të <coughs> të bëjnë diqka janë ishin më kreativ si persona, nuk nuk kishin, nuk fryeshin, shem nuk, nuk nuk me atë që do shkojnë në kafe dorën 3-4 orë, po do shkojnë të bëjnë një aktivitet ose do shkojmë te kriçi kuç ose do shkojmë te mofi, shem ne konkretisht edhe ne me debatje mar. më marr. Edhe gjatë gjithë asaj periudhe ti e kënaqem, a dhe e zhvilluam shumë si njerëj, edhe mm, mendoj se edhe sot vazhdojmë se edhe përmend atë punën e kërçovar, u mendoj se ata kërçovar kanë ardhur në Shkup, që ata se ka edhe shumë të tjerë që nuk kanë hetë. Ata që jo po flas. Po... Se një vëmë edhe do tjerë në fanë. <laughs> ti je një atë icon. <laughs> e, se ti <të> <laughs> <të limon? laughs> <laughs> je po, më coach. A më është po. interesant se këto, për shembull, ëh, këto aktivitete të jashtëkollore, nëse mund t'i quajmë ashtu, janë edhe shumë një mënyrë e mirë, edin se si nxënësit, mund atë kur duhet ta bëjnë, <laughs> eksplorojnë botën. Ata do të jenë shkollore. Ata do të jenë shkollore. Definitivisht. Si ky kështu si është organizuar, më, më fix para një dite bisedoj me një shok e pyet që ke marrë të mend të kërcëvoj. Çish ke si marrë të mend me pikë shkolla. Më kupton çka çka ke marrë të mend. Që lizash në zëse me lorë. Sigurisht si ishte definicioni. Çaç, çaç, kur çdo ditë. Nuk ka nuk, ashtë, nuk ashtë sistem që të ka përgatit për të qka. Për shumë po në nivel reproduktiv i kemë su uh, diturit, do me thonë di unë dhe risat pyte me nota dhe aqë. Kryet, zhduket, shlujet, kret informata. Një gjë e bukur të, të që në rata jonë ka qenë që ne nuk imi në pas profesor të kundërshtar Se di shumë raste të kur profesorën nuk ju bëjt qefi që në zanë të atë bëjnë aktivitetet. Mm. Nuk shumë të me që më bëjnë jo Ne kemi pas për kërë zakonisht madhe dhe vërtet kanë qenë krenar profesorët më neve, në kanë ndjek, kanë ardhë në për aktivitete, në kanë nduar të rëkit, në kanë inkurajun, në kanë prezentu si shembul për të tjetë, edhe kështu është krihuaj një loj standartë që duket, duhet me unë ndjek, hmm. së shumë kolaj me um, u lavdru të ishtë në zonë si që i ka 500 edhe aqë, Ama në momentin kur ti e prezanton si shembull dikën që kërkon më shumë prej vetes, mm. ti më vetë si u jep një lloj sinjali edhe në zonën tjerë që kshu duhet, ndoshta më mirë. Pa, ose mund të shë dhe, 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 dhe më shumë. Ja tash dikush thotë po çka benefiti ka ajo me ulodha të shumë. Unë më të them se këto angazhime profesionale që i kam pas, edhe që i kam, i kam vetëm si rezultati i aktiviteteve ekstrakurrikulare që që i kam pas. Fix, për shembull, unë kam punuar në projekt për monitorim të debatit në parlament shkaku i trajnimeve që kam pasu që, që i kam pas ndjek për debat mm -hmm. sepse pa ta mësu aty se si zhvillohet debati, si të njëfet argumenti si të njëfen faktet mm uh, qëfar është argumenti i fort qëfar është argumenti i dopt dhe unë kër aplikova për atë vend pune isha me gjitha kriteret që u kërkojshin dhe kjo vetëm përshka të një aktivitetit që ti ke ndjek në shkollë mesme edhe ja përdu me në tonë nësash qita tyre që mendojnë së shumë bjekohet, nuk është shumë bjekohet gjithë shka që ti bën në atë ko, që është investim të vetë vetja, qoftë pjesë marë në aktivitete, qoftë pjesë marë në aktivitete vullnetare, ose një trajnim, një kujdi unë projekt që e angazhu shkollë, mm. një ditë do të të vlej. Në mm. një, në një, një farë mënyre, do të shërbej mm. pa tjetër. Definitivisht, është edhe një hapja horizont është. Mm -hmm. Sigur. Edhin, Un kujtohet për shembull kur shkoshim në për këto aktivitete e e mofit debatet që i bëshim shkup djem, të ri, këçovar, sa e kemi pasurat rrethin e njerëzve që kemi njohur, nuk ka qenë. Po, nuk, nuk qenë shumë edhe në gjerë si rreth. Mirë po, vishim këtu, vishim në Shkup, takoshim njerëz të ndryshëm, mentalitetet mentalitete të ndryshme, pikpamje të ndryshme, networku zgjerohet, po e zgjeron po, edhe kapacitetin për të menduar pak më gjërësisht mm -hmm. për gjërat. Eksakt. Edhe se kur fillon të mm -hmm. thuaj, "Ej, shikoj këtu njerëz, çfarë ide e paska?" Aj pajtohem me kte ide, apo pa nuk pajtohem, ma mund ta përfshij te vetja pa, ime, apo jo, edin. Po edhe pa nëse nuk pajtohesh, nuk... a lën një gjurmë ti. Lën një gjurmë. Yes. Po e di çka tjetër shumë e rëndësishme është kanalizimi i kohës. Se në zetin çat mosh ke imbindime të kthilla, që ti duhet të përgatitesh për një debat ose duhet të përgatitesh për kudi një temë caktuar. Ti kohën tande e ke patë ta investosh për të marrë materiale shtese, për të lexuar, për të hulumtuar e thosh kanalizim shumë i frytë, shumë i kohës në vend se trish online mm. ose të përzihesh me shoqëri që nuk është ndoshta shumë e duhur për ty, me të vërtet na kanë ndihmuar edhe me u largu prej të keqës në një far formë. Unë oh. më ai mend kom çim viti i tretë shkollë mes në me 15-16 vjeç kur morëm pjesë në garat e prezantimeve shkencore dhe neve na u caktu një temë jashtëzakonisht të vështirë për me trajtuar. që ishte Ka Ferit Agani, a uh, Femi Agani, pinjolli politikës kosovare. Tash ti duhesh nat mosh me hy kush është Femi Agani? Nuk do për atë personalitet, impakti mm -hmm. i tij politikën, diplomaci, mendimi i tij filozofik, konceptet e tij filozofike, ti, ti kuptosh çfar Në vitë vit ka të të të? Në vitë pasime ka ljana jo më në politikën Kosovare sot, Edhe e, grupi jonë e mori vendin e parë, dhe tyra jonë nishte të shkojmë në universitet, në u që t'ju aligjerojmë të një të ndemë studentve. Dhe t'i ke 15 vjetë, edhe ju aligjerojmë studentve viti 2, viti 3 në fakultet. Ish, mm. Ishë, dhe me thënë, krita e ko që na investojshim për hullumë të temë, për e, invet, ajo koa kërë kemi marë pjesë në, në trajnimet të debateve ka qenë, më i me thonë që koha ma fantastike, se vazhdimisht këshim temat këtila, që normal njerës më eksperta na i përcaktonim për qëmbull tema elitarizmit, mm -hmm. tema bjarëzogonisht fështira, që ne është da shumë e ledzu, materiale shtes, për me arrit me i perceptu, duhet, Me i perceptu mirë, kështu që për te duhet se cili i risot, të, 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 të angazhot sa më shumë në këto segmenta. Si do mos sot, apo? Se përmende pa, po, pare se do kisha dash të ndalemi te te kjo temp për idhut që i kanë të ricët. Mm -hmm. Se mendoj se është tet serioze. Unë isha i shkruta i Lilit një ditë isha në vizitë në shtëpi, edhe nuk e di, ata ishin tu pa Big Brother. Ëmë me çaj të investim. Me çaj vëmendje. Vëmendje, lidhje emocionale, me çaj. Admirim me çaj. Sa kur kam shkuar shembull kur kam isha në Amerikë dhe kisha do njerëz që punojnë me ata shumë i respektoj as si njerëz. Edhe asnjë nuk besosh se sa shkon në shtëpi edhe shef keeping up with the Kardashians para gjykuse jam këtë aspekt. Edhe un jam pak para gjykuse. Jam para gjykuse. <laughs> e pranoj, e pranoj. Edhe thash, okay, are you serious as <laughs> you watch this? Yeah, that's why. Okay, thash, e, e shikon. I vjen interesant, i duket interesant, është, është hupje kohe. Po puna është nuk është hobi. Kalojnë në idhuj këta njerës. Bët, in, unë bëndoj se bët investim, ajo, më kuptonë, sepse, ta shki, më thënë, si funksionon të rrurin rrurin një rjutë, nëse ti vazhdimisht, i paracet një imash të caktuar, një ideje të caktuar, edhe personën që është më kunder, Nëse vazhdimisht çat gjë e ushen e ushen e ushen, do mos dëshmërisht do marr diçka prej saj, do filloj ta shoh me një sy si idh, idhulli, edhe si idhul do filloj ta shoh kështu funksionon propaganda për shembull në thelb. Po po. Dhe këta për shembull këto teknikë të propagandës e e, e pasojnë në diferite forme. Ti konsumon ti konsumon. A, e e konsumon, ti konsumon a, a. Adhe, për çka ti konsumon, ti konsumon për ato të njerëzve. Dhe vetëm ndalë mendoj në çka përkthehet ai konsumim. Çfarë benefite ke ti prej asaj? Unë vajza që, tash mos para gjykoj, po Kim Kardashian e ka bë mod fryerjen E krejt elementeve të mund që me trupit të se make upin ekstrem për shumë unë e maj mend kër kemi qenë ne në shkoll të mesmë për të s'ke mujt me pa vajzë me make up në shkoll do është ta kanë qenë 2-3 bas një kohë e për shumë motra ima mandi kër ka shku në, në shkoll të mesmë që është 3 vite maj vogël ka qenë jo normal e më s'të kesh grim në ftyrë me thënë ndryshimi i që me thënë moralit. Ja sa që, që i është që e duhur. Standard, pra, ndryshimi i standard. standardit është Ja është zakonisht një një kapërcim mm. të jetë i marë. A më ma dhe është problemi, besëmë, sa jo nuk shihet më si diçka që përshënë personi vetë vetiu, e din vendos që ta zgjeth ta bëjë, ose e din që ka dëshirë vetë... për që është që diçka jo, që e din, mm. e, kështu duhet të jetë, mm. ose kjo është ai, uh, ideali, perfekt i kësa e gjëje, e din që e në këtë formë duhet të paraqitet diçka, paraqiten femrat në këtë formë për shembull ose duhet të sillen në një mënyrë të caktuar. Në psikologjitë evolucionit, <coughs> mos ndërpreva më fal. Jo, jo. psikologjitë evolucionit me kam i kisha një profesor Harash, profesor shumë mirë zakonisht uh, i mirë, ë Ognen e ka emrin. Edhe mm. ligjeron te London, psikologji evolucioni dhe tha kret ë uh, Sjellja që mund të shihni sot që janë shumë stereotipike të djemve, të burrave ose shembull të femnave si do të tha mund të kanë tha baza evolutive. Si tha, ashtu shembull tha keni pa tha në kazino tha kret gratë në reklama. Dha <laughs> e mendoni tha pse është ashtu. Se në shë tu tu pse të a dini pse këndojnë zogjt shembull. Jo. Për të thirrë partnerë. Po shumë prej zogjve. Po ne ne kur dëgjojmë domethën zogjt, na duket shumë kanë gë bukur, kënon zogu se ka dal dill ose ku di çfarë filma shkrimi ne. <laughs> te prova ta ma me meshkuj këndojnë për zogjt gra dhe kanë nga më e bukur tregon sa ai ka fytin më zhvilluar siç duhet, që do të thotë ka më shumë gjene të mira. Okej. Okay. Kjo është sexual selection, seleksionimi seksual, thon këti. Ktu domethën burrat zakonisht të elemente që kanë force, power, që do në të të se kanë resurse. Edhe gratë zakonisht i zjedhe ata burra, si mas evolucionit, pëse ata mundsojnë ma shumë resurse për të rritë fmit. Edhe kështu shkonë kjo zakonisht. Si zjedhe burrat ka anë atjetër, shumë, uh, shumë më pak shikojnë të, të themit e virtytet, të zhvillimi intelektual të sen e tjera, po zakonisht, e shofin të koncentrojnë të dukja fizike, se e kimi a fërdit në këtu sot si Gjest, si të ti ke si gjest <laughs> si of tuma. Çfarë fora të bukur i pas kemi. Po deri në 5 maj verore i kemi vënë. Po zakonisht burrat shikojnë më shumë fizikisht pa shum pamja fizike fokuson evolucion, edhe koncentrohen te uh, te i proporcionet te... proporcione, që don në një farë mënyrë që më duket shumë shpjegim pa lidhje, ama siguron një farë mënyrë lindje më të suksesshme. Nuk e besoj këtë cenën në fundit. Po kjo është shpjegimi. Edhe kur i shef këta njerëz, këta shumë biologjikisht se para një dite isha tu atë tu në Debarmalo, kalojnë me një xhip, ishin moshatarë të jon matri sigurisht, edhe muzikën në fund të din, ama një muzikë ashtu power, a buta, ishta, ku e dion, a thash, pësa, oke, okay, pësa e bon kjo këtë sen? Sinjalizim, sinjalizim. fix ishte të bu sinjalizim se unë jam i fort, jam i fuqishëm. Kjo është, oke, okay, kjo është baza, A ma kjo nuk do të thotë se kështu duhet tjetë. A dhe nuk do të thotë se një gru uh, duhet të rri këti narrativi. Po një ru ka ka përcujnë një përfunë në për te Po, e kemi te kalu, e kemi te kalu. Dhe ne, jam, janë, janë tendenca biologjike që krejt ne të, të kapemi për atyne, ama nuk me ndoj se janë të shëndechme, se nuk e di kësa është përqindja. Do me thonë, unë e di kam kushurina, kam fëshoqe që, që nuk bojnë foto pa filterë që shkejem, <laughs> po në standarde, po standarde. A që a jem, gupton? A do të qërshkriju. bësh një shka tjetën? Edhe. edhe ti do me thonë, pas qyra e vetë vetës, që nuk do të moho atë ose, jo, mm. se qëto njeri do të, nëse nuk i pëlqen të qka do të androj të vetë vetë, po do të ashohish a ty nuk të pëlqen, atështë standarde është të vënyu në atë mënyre që ti mos mund është asë njerë të harrish. Se kush është ë, ideali i bukurisë sot? shumë i pa arritshëm për shumë gra, është shumë çeki. <laughs> kjo zonë. Po edhe kjo kur ta shohësh se statujat shumë më ma... <laughs> no, shumë ma e thjeshtë, shumë më po kan, kanë ndryshu koncepti i bukurisë. Po. Nëse shohim çka mm. kemi mm. konsideruar ne bukur para 15-20 vjetë dhe që konsiderojmë sot mm. bukur. Ka ndryshu jashtë zakonisht standardi i bukurist të meri kongët, përshëmullë, si është përshkru në, në kong të gjysheve tona Bukuri, farze e bukur, o. edhe <coughs> Ma të përshkrim sot, ajo nuk e dija, a mm. anë a duket standardi i femrës e bukur sot. Mm. Jonë jon konceptet që jonë degradu për mendimin të amë. Edhe, edhe bukuria si, si koncept ka degradu, di përthu pa, pa pas filter, sepse nëse s'ke filter nuk i e bukur. Mm. Nuk i ke ato për masa që, që kërkojnë për ti mm. me, Me me ndu njerëzit që ke dalë bukur në foto se je e bukur. Për çka për, për du mund e lidh pak me, me kretë ta që përmende um, edhe këtë loj konsumimi? Unë me që diçka që nga mungon shumë sët, është dhe mendimi kritik. Se nëse ti e ke të shqyrë me kritik, edhe din me, me futu funksion Mendimin kritik, ti edhe nëse i shef dhe kardashians, edhe nëse shef big brother, ti prap ke Kemë ditë më ndo, se çka është mirë, çka është mm. -hmm. keq, ndoshta prej se tash çka ndodh në Big Brothers. Unë nuk e i shoh primet, që të jem e sinqert, i shoh primet se më intereson shumë mënyra qysh Arbana Asmani menaxhon situatën. Mm -hmm. Ajo është nana për moderatore. Edhe jam shumë të mersisht kurioze për kapacitetin e saj në në moderim mënyra se si qysh ajo menaxhon çdo lloj situate. Është fantastike. Përveç që është narratore jashtëzakonisht ë uh, Uh, e mirë dhe është shumë originale, se ke moderatorit mirë, apo që nuk janë, nuk janë originale, thjesht ta ofendojnë inteligencën në një farë forme. Ma për atë, edhe për adi krasë, të <laughs> në kom, kom dopsi. <laughs> dhe është nëse të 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 me pas të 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 trajmen, ama mu nuk ka atë asë nuk më interesojnë debatët për mediokre që ata i bojnë. Unë shokë që atë të mbojnë... Debatët. Diskutimet. Diskutim, argumente, Asë argumente, ko thojnë ata. Ono më të përë. E... shumë, asë nuk i dëgjoj që ka në të diskutua ta, që e unë komplet mediokre, jo e bonet të se bone, i unë të thasht të the. Unë shovë që ka u të bua Arbana, ar që është Arbana menagjën, edhe për mu, që të kërsh i mendimit kritikur, në nëjë me analizoj edhe mësoj prej saj. Mm. Kështu që nëse gjithë dhe fuzin pak në funksion mendimin kritik, edhe të këto që jënë kaq masive, edhe ka miliona gjana për të kritiku, edhe për këtë në mundush me përfitua, dhe me më mësu, se të thjesht bësh analitik, mm. edhe -hmm. okej, okay, nuk duhet, këshu duhet, Edhe ajo është një është një farforma është shëndosh, edhe kim kardan shans nëse, edhe do kardan shans nëse i shef, ndoshta mundesh me bëni farë lloj mm. -hmm. selektive se. Ma kush e bën anse? E po që kjo është kjo që asë nuk e kemi pa. mendimi kritik të këtë Unë nuk është sistem që të mëson me përtrypë, këtë mëson veç me galtitë. Nuk... Absolutisht, po nuk mundë këto le emisione me ta mësu të mendimi mend, i mendimi kretë është proces shumë i gjatë. Filonë prejmë familje. A ne dhe familje kush në kam sëgur me mendoj? Unë mendoj, unë me, ndoj, unë me këtu e lidhë për shemë dhe edukimin, se besoj se mbite gjitha dhe tyra një shkolle e një sistemi edukativ o arsimor, do tje që të nëzënsit të familjet që në moshtë herët më e rëndësishme për gjithve. Si jam mendimin kritik. Absolut. Si që e përmendit dhe Muhammed ti, merr notën nesër a den, a e harron edhe sa ke idenë më çka fol çeliza do se për bërja e bimëve këtu në sendeve. Ma çfarë do të mësi është metoda se ti për se mm -hmm. si për shembull ti ke arrit mm -hmm. deri aty të kuptosh diçka, të zbulosh diçka. A su, mu dyve, kshu, su, shemull, do të ka mësuar me ndimin kritik? Teatri. Mu mendimi kritik. elë besoj të dyve këtu na ka mësuar për shembull këta organizata që qeveritare do të marrë me sinë të tjetër. Debati se ti do. A është sursi një diku? Mu teatri, teatri më do më ka hap horizonte jashtë zakonisht të mëdhaja, edhe un teatër për vetë se marr aspektin estetik mm. si si të ushqej ty me mënyra e mendimit në teatër nuk besoj se të ushqej diku tjetër më është unë e xej aty okay. Uh, më shumë mu më la për shtypjen një uh, një thënie që kishte thënë një biolog uh, e lexova para disa ditëve thotë kështu thotë ne njerëzit problemi i njerëzve është ky dy pika drejtohemi prej emocioneve paleolitike, dhe me thënë shumë të lashta, mm -hmm. uh, funksionoj me institucione mesjetare, dhe kemi teknologji, a i thot god-like, dhe me thënë teknologji të shumë të fuqishme. Edhe mu, kjo më goditi shumë, shkërë shpreje, sepse shumë besoj taj. se kjo i përgjigjit shumë uh, mënyrës edhe metodave se si funksionon shvëqyria sot. Shumë e sakt. Do ke filluar që nga apërshëmë kërë thutë i edhin, pse vendosin vendosin uh, gratë në për fotografi ose për reklamime për sene, sepse luan me konceptin biologjik të njëri, të e që nevojën biologjike për shumim, ose për të përheqje seksuale. Mm. -hmm. Uh, kemi institucione mesetare, që përshemë dhe din vej shkollat si, me, si mënyrë, ose si institucion, ka shumë, shumë, shumë shum vitë, ndo shka sheku që nuk është reformuar në mënyrë të duhur, mm -hmm. edhe përsa i kemi teknologjinë, si një mjet, i cili përdoret atë shumë për përhapur të përhapur ide të ndryshme të cilët njerëzit nuk mundën ti arsyetojnë në mënyrë kritike, për thjesht i konsumojnë, i glaberojnë, ashtu, në formë ashtu të tjilë. E i tjilë është edhe sistemi, edhe kemi bisë duk, ti sistemi <coughs> i konvenon një individ, për gjithësi që e kapitalizm, që e se është shekullë njës të një organizu, i konvenon një individ, që nuk me Blen, blen mm. shkonë zyrë, punon, këthejet, blen, harë, robot. Pin, robot, fikse dhe tash, me qatë gjipitin, me, me ardhe në kësaj teknologjie, <coughs> Uh, prodhimi në nivel reproduktiv, shemull të, të diturisë, si që e bëjmë në shkolla, shemull tregom regoma definicion, nuk ka më lidhje me realitetin ose me diturin e vërtejtë, se qatë gjipit tja që ka bonë të shtin të mendojsh se qka do në totë nëse vërtet njëri është i menqëm. A është i menqëm njëri nëse posedon informata shumë, se ta sheke qatë gjipitin, as kush nuk mund të tekaloj. Po qëfa nuk, nuk mund të bëj qatë gjipit tja për ty, se që amultisë vjarësimtarë, mjep mund një një të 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 krynë për 5 minuta, më majë çaj 5 <të> minuta, shpër 30 sekonda e bën gati. A mund të thësi arsimtar më, më shtin të krahasoj mes kësaj edhe kësaj, edhe kush është e mira kësaj e kësaj edhe e keqja e kësaj? Edhe pastaj ne më kur kur pyet për mendim për diçka, më thanë okay, më thon, "Ok, mbrojën tash anën e kundër të, të këtij mendimi." Mm <të> Atëherë unë mes të aty në dy të kundërta ve gjej mendimin e im të përbashkët. Saçi vjen mendoj koha, nuk jemi tu bëm atë mendim, ma budalla duhet të bëj. Ma nuk ka një që me ndojnë, ma. Po, unë e me që kjo do të me njës edhe në familje, me, me ndryshu si qasje. Mm -hmm. Neve nuk nga kanë mësu me më ndimin kritik në shpe. Për kundra zi na jemi rezultati një tradite që gjithmonë nga kanë mësu mm -hmm. që një dhe si neve si të vegjë duemi si, si të verber mi besu asaj që e thonë ma të vjetër të me respektu gjithmona që thotë ma i vjetër që është edhe kjo e ka etikën e vetë, e ka, e ka atë shedrinë vetë, por është në, kure, kure me ndonë në, në afat të lenë pa, indet, pa identitet me ndimesh, unë e di shumë që këtë narrativa që na e kemi një si fmi, ka qenë që shuj se ti nuk din, mm. uh, se je i vogël, uh, dhe faktikisht ne jemi gjeneratat rrituna me i din që nas dim me mendu, nuk oh. dim me... Ti nuk, ti nuk nuk e ke, ke ushqy të, të fmit um, i den që a i fmi ka, ka mendime, që a i fmi ka personalitet, që a i fmi ka identitet, ka vlerat veta, edhe, edhe këtu edhe këtu mandi është një diskutim shumë i matë sa i lemi ne hapsin fmiut edhe sa ne jemi rrit me, me atë lirim për me pas vlera personale dhe individuale, ty tu ka ofru disa shablone dhe nëse ti ke dalë prej atyne, ti ty nuk e qenë regull për, për familjen, për rejthin, për, për kret ma, ma gjënsisht. Edhe kjo, edhe kjo ka, ka besoj damen e mm. vetë shumë të madha fa gjatë. Definitivisht. Uh, se është një uh, një farloj forme. Unë për shemë më në kishëm një bised më rëmë, në disa shokë, uh, Edhe po mendoj diçka, domethënë sa prej sendeve ose sa prej mënyrave me të cilat sillemi dhe veprojmë në jetën e përditshme janë me të vërtet zgjedhjet tona, edhe sa janë nuk janë se në realisht mentalitetet tona. Kush nuk na ka mësu, kush nuk na ka pyetur çka mendon ti? Ë. Ose si, si të duket kjo? Veprut, si të duket kjo? As kush nuk të ka pyet, po se di, na shtamu jo. Shumë <laughs> um, rallë, kam, kam kam bindjen që edhe është pak është kulturë toksike pa, të neve kjo, ma ndëja ju jo ideja krasimit, <coughs> djali filani, djali fisteko, ty, <coughs> se si li fmi ka, i ka afinitetet e veta, i ka personalitetin e vet, i ka gjana që i pëlqin me, Kje. me i bo, nuk mundem i krejt me qenë një shablon të cilë të print e kanë kryu, e se një fari që i prind e kanë kryu, ne e di për shumë nësë unë, që më konkret, që unë, nuk kur të anglishtës, kur, kur më kanë dërgu, mu më kanë kualifiku gabimisht. Faktikisht, kam qenë për një nivel më ma, ma të ullët, më kanë më kanë botë të ndjekë, më kanë uzu që të mësimet um, për një nivel më të nalë, dhe kjo ishte për mu si kur me më, më qu klasa e dytë, ka pa e mësu abetaren. Edhe normalisht unë kisha shumë vështirësi edhe nuk e arrita suksesin që është dasht me që kanë pritë, prentë me arritë. Edhe babi ka qenë shumë nervosë që që është dhe u filonit. Në më kemi pas ato uh, me, me krasu fmiun, me, me tjetërën që ka rritë dhe qëka tjetër. Askush nuk ti ka festu ty aftësit tua që ti yeah. keme thonë, sa mjë është të shkru në poezijës, sa mjë është të yeah. Okay. sa mjë është të bënë këtë. Po gjithë mune të kanë krasu me dhe qëka që është një farë shprejet të shqiptarët, bari këshisë është ma i gjelëbërt. Në mm dhe -hmm. gjithë mune ka duk dikush tjetër ma Më mirë. Ai, ha se ai të jekon. Dhe shoh që hala shumë print edhe print ri, fatkeqësisht i shoh edhe print ri e kanë këtë, që i drejtuan fëmijët që pse ti po mund këtu ai ai që po ai shoh çon tani ajo nuk nuk las drohet, nuk bën kështu. Kjo mendoj që edhe edhe ja vret vetbesimin shumë fëmijët. Mm. Ndoshta ai ti psikolog na tregon që është njëra ma e shnojsh për me me jam gabimet fmiut, që tu e krasu me tjetërin. Unë kujtove, kjo në psikoterapia është shumë evidente, do me thonë, ka njërës që 30 vjetë janë mjek, edhe e kuptonë se 30 vjetë si ka pëlqy mjekë si e hiqë, po ka shku shka kë babit. Po. Para me ndodhë, do me thonë, sa ko, ka bu pa i brenda një ka fazi që nuk i ka pëlqy, po thjeshtë ka qenë aty sepse... A është di shkatru nuk, brenda, realishtë. Nuk ka ditë se mundet ndryshe. Ka njërës që komplet e trashegojnë kretë recetën e jetës, e cila nuk ju konvenonë. Uh, John Stuart Mill e kum lezu sa ajo është si pioneri i lirisë fjalës ose si liris përgjithësi e do thotë për sa i takon si fes, po si do më thon veshjes, po si ushqimit që e han. Në shumë është vështirë të pajtohemi se cili prej nesh, se cili prej nesh ka nevojat ndryshme, edhe se cili prej nesh ka Mm, not one size fits all thonë amerikanët edhe mm -hmm. është e njëjtë edhe te këta aspekte po edhe për prindit është shumë vështirë në këtë kohë siç përmendëm ne të krijosh një ambient të sigurt për fëmin tënd, edhe mendoj që janë shumë të invest... shumë të... hajtë folin për prindit të jonë, mendoj që kam pas edhe sfida shumë ansore të fështira, edhe kam pas modele shumë të këqia të prindrimit, Mos thon të kishe apo i kam pas në ndryshe. Ëh. Mm -hmm. Se çka bën prindi? Prindi është një pjesë e sistemit që duhet të të ndihmojë ty të, të adaptohesh në një shoqëri. E tash ti për të mo adaptuar shembull në kohën e gjyshes time, për një grua është dashur që të hyj të shabllonit. Nëse ka dalë për shabllonit ka qenë shumë problem. Kështu që ata janë mundu non stop të jesh pjesë e shabllonit edhe kur kam pasë që kjo që jeti si i lirë, ose si e linda, ose si unë, Nëse ka diçka që del jashtë shabllonit, është rrezik për ty si fëmijë, se nëse ti do të përjashtoj shoqëria. Mm -hmm. Nuk do martohesh. <laughs> nuk nuk e di çfarë çfarë frika është tjera, dhe ata pjesë të tuja të cilat nuk janë përputh, janë mundut të ti hekin. Në disa presion kam bëu pse unë ku isha i vogël i kom pas kamat kështu si rrafshta, i kom pak edhe kum hec pak si ndryshe pikë. Disa presion kam bëu mos hec ashtu mos e zbe kështu, mos e zbe kështu, mos e zbe kështu, mu, mu, ka fiksu se something is wrong with me, edhe zakonisht këtë përshtypje e marë e fëmi. Ka shumë një liber të bukur, nuk e dhja e kam nalë do të tajapë, të the drama of the gifted child. Mm -hmm. Edhe thotë se shumë fëmi janë senzitiv, edhe janë zakonisht, një fëmi të janë, janë zakonisht të ndjeshëm, atë janë ndjeshëm edhe në gjdo gjenë sen që ndothën familje, po edhe veti kanë ndjenjat e veta. Po, uh, prindit mundon të ti hekin ata pjesë, tu mendu se të bojnë mirë, e ti masane... Ma të identitetit. E ti masane duhet të shkosh në teater, duhet të marrësh liber poezie, duhet të shkosh në psikolog, duhet të marrësh drog, duhet të bojsh diçka që ti këthejsh ata pjesë. To find them again. Se tendenca njeriut është tjetë si druni të rritet në krejtë anët, jo të rritet një farmë njëre si gjdojnë këta. Ës pedagogjia është shumë se ndi bukur, edhe un shumë e kam pas shef, se mamën e kam vet pedagoge, edhe unë e di sa ka punuar me mua në shumë aspekte, edhe i kuptoj edhe sa vështirë është se ja sot shembull, hajde ta folim, sot çfarë sistemi kemi, si do të, të rrisish fëmijët sot. Mendim kritik, kështu shumë bukur e thave. Sot është një zgjidhje ajo, po pastaj si do të strehohesh ti pikë kapitalizmit frikshëm nëse ke vajs ajo. Çfarë i dhush, do të japësh se i dhui. A mund ta kontrollosh mos e ose e marr shumë seriozisht Khloe Kardashian ose ku e di ndjekin sot. Duke ja ushqyer Nose... kritik, ajo më vetë se do të di po. se kë duhet ta ndjek. Mm. Edhe i realisht kemi shumë shembuj të mirë, por nuk nuk e kanë një honan as të madhe sa e kanë shembujt më pak. Mm. Të pëlqyshëm. Mm. Po thjesht du, duhet të si prind në këtë rrasë, se tash mm -hmm. jemi të shkel në akull shumë të holë, se si jemi prind asë një prej neve edhe. Po të pak të jemi të ufolë për asaj që ka neve në ka dhimë, të se që ka jemi të e pa gabim, gjithmonë me, me intensë mirë, se s'po dojmë me sespo, besoj që asë një prej nuk, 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 ka tendencë me, me lëndu dikon. Po, si prind mund është me ja ofru shëmbu i të mirë, mund është me mësu për shëmbu e mirë, mm -hmm. mi thonë që, okej, okay, mes, Khloe Kardashian edhe Malalës, kjo dyta është diçka që është vlerë më afat gjate e tjerë e mm, Edhe këtu duhet apo edhe familja apo edhe sistemi. Mm. mm. Amba ne kemi bërë diçka tjetër që ëm um, shoqëria sot më i jep aq shumë rëndësi në famës, mm -hmm. saqë te ty mish një person që është i famshëm duket me i shumë sytë të U më i suksesshëm sy të gjithëve. Unë mendoj se kjo është një një ose yes. ndoshta i kemi dhënë fam idhujve të gabuar edhe fama pastaj lidhet me këtë në thash, që sot suksesi matet me followers. Me followers, edhe, edhe me klikime. Pare, me edhe me parë, ama të më me besoj se Besoj se të dyja lidhen. ë uh, Pa, pause. ku jemi tashë? Jo, <laughs> se pa ta një i blokim... Pak vak, jo, pa ta një blokim e jo, blokim, <laughs> blokim, blokim truri. Ja, ma kemi hy gjithë kund. Zdisha dhe... ku desha të dalë për një moment <laughs> kemi, e u um, pa Kemi hy gjithë kund. <laughs> Jo, unë desha dhe të të pysë tash për krimin, krimet e tua. Mm -hmm. po parë se dalin të krijimet, nëse mund të i përmendës tash disa figure që me se për ty janë shembu shumë pozitiv që ndoshtë nuk i njohi ma të shumë, uhum. nëse të vinë në përmend tani për uhum. momentin, edhe pas të lutem ë uh, do doja që ta lexoj më atë poezi nëse jo ta lexoj ta lexoj unë nëse ta lexoj ti ta lexoj edhe sa është pik pik shumë e bukur po ama s'di sa është e gatshme po mendoj se nëse e forim këtë temë në idhujve pse mos e të vajzë rreçi të dëgjoj ti të lexoj këtë lutem se dia kanë edhe njerëz e tjerë që shkruajnë këtë problem Bo unë po kam njerëz që nis shtir me me i lexu poezitë mia. Ti je shumë oratore dhe shumë zonë e bukur e vi, edhe do të lexoj. A, a, t a beson që në takime poetike ku shkojshim me shavesh me dikon apo lexojmë ti ta mund ta lexoj Se di pse kam pak e kam pak shira, më kam dëgjuar që ka edhe të tjerë që kanë këtë problem, ndoshta nuk kam ekskluzivitetun. Të shembuj të mirë. Sa dush. Çaj po nisem tek shëmbujton lokal vigilenca apo azim. E njëni? E kam dëgju. Okay. Nuk kumë për këthë, kështë që. <laughs> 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 a, të e për këthë të Vigilenca është fantasti, është shembul jërë zëgënishti i, i, i bukër, është një stoni tonë, që ka dalë prej realitetit tonë, prej gjimnazit, Zef Lushmarku edhe sot është profesoresh në Maastrit edhe një bajs që ka ligjeru edhe në Yale edhe në Harvard edhe ka shkryt direktiv për uh, kombet e bashkuara, kështu që shembulli i jashtëzakonshëm. E përmenda pak më herët atë uh, djalin shqiptar që uh, ishte uh, ekspert i inteligjencës artificiale në Audi, edhe ajo është shembulli i jashtëzakonisht i një triu që ka investu atë shumë në ngritjen e vetë intelektuale dhe në edukim, thunë këta i kam do pësi, që kanë kan investu shumë në, në edukim edhe, edhe kanë mbrime në e zbarë fëtyrën edhe në ndërkomtarisht. Ke edhe njerës lokal që bojnë punë shumë bukur, që, që janë këtu ndështë, nuk janë një ashtë vendit, po edhe pri këtu mundohen vazhdivinsht me, me bojnë sandet mira, atë është dikon me përmenë se, po të të najme të atri dikujt, po ka shëmbu jërë të mirë, dhe kemi shëmbu të mirë në në profesion, që për njës, hajtë Sabina në du shumë, Sabina a, aktoria aktori jonë, Sabina o shëmbu i jërë shumë i profesionistës të tjegë pas në, në podcast, dhe në hapat që është të shku jonë karierë, jonë vërtet më bretlanë, se kemi regjësorë shumë të mirë, kritë regjësorë të vi kemi jërë mirë. Në, besoj që në gjdo sferë, kemi njerëz që bojnë punë fantastike edhe në aktivizëm ë uh, shoqëror, edhe në profesione ndryshme, edhe në shkencë, edhe në let letërsi kemi Nurien për shembull. Që kanë një vajzë re prej Kosovës që mbrin me me u botu prej shtëpive botuese më serioze në në Shqipëri edhe me garu për çmime kombëtare me Atëm me njerëz që neve i kemi i kemi mësu ndoshta në në letërsi, jo ndoshta po i kemi mësu në letërsi, i kemi pas si si shembull. Çmimi Kazareta që mori është një arritje e jashtëzakonshme. Kemi njerëz shumë të mirë edhe këtu, po edhe jashtë vendit që që janë të bëu punë fantastike, kështu që. Një shembul, një mirë, kështu që ndiqni emisionin e ar Lindës. Kemi jashtëzakonisht mirë. Plot shembuj i kemi. Kështu ndiqni, ndiqni emisionin e Arlindës, ka plot shembuj të mirë, frymëzohen. Ka shembuj të mirë. Edhe, po sigurisht. Po s'duhet tash duket sikur e reklamoj vetëm llafet lira. Është Krisia, Alina. Poezina. Po e bëjmë më tash. Je bëjmë më si një akt ose s'ka kuptim. Duket si çndron tematika si ulli dhe edhe të grave edhe kreca në çit Ta gjej në Google se nuk e kam telefon. Si vjen në telefon? Po nuk i ruaj në telefon. Alina, ti ke botuar libra poetik? Hmm. Si titullohen? I pari, luft me heshtjen, i dyti e, nga gjepi i zemrës, edhe se kom nërmend me botu mo. Jo? Yes. Nuk e di, në basë e kam shkryt libri në dytë e kam pas një paus të madhe, gjatë ko nuk kam shkryt për e zi. Një e kam shkryt para një dë mujve dhe ishte këshu një qlerim, se kërë ishte mbledh, shumë duf, mrenda dhe për një me përjetovat si një lojqëlimi, nuk e di që ka ma ka bloku këtë elementin e, e sa ama gjatë kohë e kam pas, së të mos më pas botimit libri tyte, e kam pas, e kam pas shumë bloku shumë sinqerisht, po të regoj, kur se kom thonë këtë sen publikisht, po e kom dje se e kam, është, është bloku dikun poezia. Në më të sjanë periuda mu më ndodhë, mm -hmm. dhe bile më ndodhë një 2-3 mujë, edhe me nurie nuk ta ka, mm -hmm. edhe ma bon thot ke shkryt diqka, edhe nuk e ti, shush ishte e si kur i ra, e din, edhe për kësë do, për të saj të muri, për që të bjen kretë muri, edhe u këtheva, edhe thash për të tërse. A ma nuk, besoj edhe ti edhe në për tja, nuk është diqka që ti ulesh, edhe u përshkryj, nuk funksionan ashtu, ti nën urdrat e poezis, bjen, Nuk e me mendimet e tua. Un s'kam ujt asnjëherë më ulë dhe më shkruaj. Mu më pëlqen shumë, më pëlqen shumë një shprehje që thot Picasso ja. Thot frymëzimi ekziston për duhet të të gjej duke punuar. E tash. <laughs> e fort shumë. Edhe okay. tash jam edhe unë te kjo, e din që po, shumë herë e poezia vjen prej frymëzimit, arti më pëlqej vjen për frymëzimit. Amë besoj se edhe një mënyrë se si të mrihet drejt frymëzimit është puna e vazhdueshme. Shumë që Mos na lë. Do të, të, të marr në konsiderat këtë këshill fisnike. Okej, okay, jemi gati për fustanin e nanës? Po. Okay. kja ku keni kamera numër 1. Okej. Ë, poezia fustani e nanës është fituese e takimeve të poeteshave shqiptare, një festival që mbahet um, në Kosovë, ka qenë fituese edicioni 35 të festivalit. Fustani i nanës. I but fustani i nanës si zemra e çikës i koq, si turpi që ullet në qërpik, i bukur, i bukur si pram vera e hershme, rej gjerdanit me lule, lule shumë, vjen të ungull fat, shtrëngohet për kërthis, ku këpurte në kordele të lidhën në një e për shpirti, e mandej zvaritët fundit kamve me një dantel të zbeun që ka marë plunin e viteve të shkelu në me themrat lëthta. Nana ka dasht me ma faljë, E kam vesh kur isha lule e pramvere, e rotullohesha me syka qeli t'u i davarit dantellat në përajer bashk me gazin e fmis. T'u rritë stina, nisa me i njoht aromat e jetës. Fustanit nënës i vike era kujtimet shkrumosta. I vike era andrat dieguna, shpirtin gulfatun, zbehu një shlam e lot. Non, nuk përmbjen t'a manë, është tingusht e i madhë për zemrën teme është i ftohtë i lakshët për ditë e mia, është i zbeun për dritën që e du në anë. Po mi merë kamt, jo më rëdzu, jam për gjakën fjallë të plakave. Në anë, unë është vesha. Fustanin e kom palu në dollapin ku mi të gjanat që në bajnë më të forta. <laughs> Falemi Shumë. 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 Shumë të lumtë të Nuk do të çajm, nuk do të çajm. Bravo të lumtë, me të vërtetë poezi shumë e bukur. Faleminderit shumë. Sa nga ty që lexon kaq shumë dhe i edhe ligjëruesi i letërsisë. Përpiqem. Përpiqem. Më më vjen shumë. Hakesu. Më ngjëjo. Alind. Urdhëro. A ti japi fund, a ta vazhdojme, një atë dy orë të mirë, në Valla, nuk e di, si të një unë. A e dini sa kohë, jesh, është bëhajnë se më interesonë, sa më ndonë. Ma shumë se 25, e di sigur, se a që kam misionin, dhe kur bët 25, kam një alarm. Që, një orë biologjike. Që më thotë, në dhule. Sa thua, hajtë mjetë një, një, një shifër, një numër. Një orë 10 minuta? Një orë 22 minuta. Ja. Afri, afri. Afri. Afri me shnet, ama ka kalu, ka kalu me të vërtetë shumë. E shijova, e shijova shumë. Të lutem tani kemi këtu murin e famës. Në shkrim, <laughs> një në shkrim, një shkrim absolutisht. Ë, af... bëj problemin me këto? Jo, ja. jo, yeah. do të mbrri. Mbrri. Ku do e shkruash? Shkruaj aty poshtë atyre, atyre shigjetave. Afer Kastriot Afer, afer, afer Gjergjit Po, Populate dashur, civile dhe jo civile, ju përshëndesim nga kjo episod i këndshëm i bugur, i lafet lira. Uh, për shfar i thërasim? I shalafet onë në izë. Da, no? <laughs> da, sot jemi 0 Hajt ja vëni para shikim kush më nëse do fitoj Big Brother. Farbano Osmani. Farbano Osmani. Zot e Ne me me Luizin, si ishte ai shtegu? Ne do të nisë në financon. Në financon të mirë, po të shihshim në hajër të pak. Okej, do të shtoj kimi edhe guest në podcast, nuk i dihet Po, shive, ne me formatin e kemi, jo me personat. Ëh tani, ju falenderoj me një herë që ndoqjet këtë episod të podcastit Lafe të Lira, bëni share, like, subscribe, gjitha gjërat e bukura, lindën në gjeni në rrjetet sociale, Instagram, Facebook gjitha ato si TikTok s'kam jo TikTok si që ato handles ato emrat username-at Alinda Baftiu në Instagram do të kesh po. pak më ndryshave Jo, a dinë të në Instagram edhe në Facebook, në diqeni se uh, është Robi Zotit, njëri i mirë. Uh, falimderit dhe shqimi në episodin tjetër, falimderit të alin që ishe dhe të mene. Falimderit shumë se u knaqa shumë, shpresoj që e keni shiu diskutimin. Mame kam në qërtu që kom folësin shpej. <laughs> Ajde, arrivederci. Ciao.